Ti Berisha, akuzat për pastrim parash ndaj Jamar Bërmaltezit kanë ardhur ose janë ngritur për miliona euro që Maltezi ka investuar për të ndërtuar kullat që janë në pronën e vet, pra në pronën e tij. Ku i ka gjetur miliona euro Jamar Bërmaltezi për të ndërtuar këto kulla? Po përsërisni gënjeshtra të fabrikës së Skapit. Çdo gjë që ta dini ju. Çdo gjë, çdo metër katror e ndërtuar, çdo qindar ke përdorur, është e dokumentuar. Është e dokumentuar. Nuk jam unë tani që ty në... Por atë që mund të them unë, çdo gjë është e dokumentuar, çdo qindar është paguar taksa, çdo lvizje është bërë vetëm me bankë. Është ndërtimi më i pastër, më transparent. Tjetër, ju falenderoj.